programă kemi fondisa hershë presidenti Arsen Gojtjet një individ i cili përfaqëson së miri barimin e unitetit të popullit. Si till mund të vi edhe për të territorit shqiptar? Do të ishte shumë mirë të vinte, por kushtetuta jonë ka një pengesë në këtë aspekt, është një kushtetutë e bërë në një kohë tjetër. Dhe ka parashikuar që Presidenti i Republikës nuk mund zgjidhet dikush që në 10 vite të fundit nuk jeton në Shqipëri, kështu që kjo në një farë mënyrë e kufizon, në mos e eliminon fare mundësinë e zgjedhjes një presidenti që vjen nga jashtë territorit zyrtar të Republikës së Shqipërisë. Pas nuk kujtoj edhe një deklaratë tuaj që keni bënë në Parlamentin e Kosovës, ku keni shprehur që ka dhënë koha për një president përbashkët të Kosovës. Ne do kishim bënë ashtu, faqim president me siguri, edhe do të ishte një president i shkëlqyer për Shqipërinë edhe për Kosovën, dhe do ta kishim votuar me bindje dhe me kënaqësinë më të madhe, por fatkeqësisht është një faqe që nuk është i pranishëm për momentin në jetën e bashkisë shqiptare si një qytetar i lirë, sepse ndaj tij po zhvillohet një proces i cili mos më bëni ta them se çfarë procesi është.